Duke u solidarizuar me gjendjen e vështirë në të cilën ndodhet vendi ynë, Selia e Shenjtë në Vatikan ka dhuruar 100.000 euro për Shqipërinë. Papa Francesku është lutur për të gjithë familjet e viktimave, por edhe për të prekurit nga lëkundjet e forta sismike. Edhe komunitetet fetare në vendin ton, qytetar, institucione arsimore dhe kulturore, si dhe organizata vullnetare, janë aktivizuar në fushata për mbledhjen e fondeve dhe ndihmave të tjera materiale.